Un
Karin kur anor do ta përkthej, pastaj do të tentoj që në vazhdim të diskutoj mbi atë se si ne do të ndryshojmë. Dhe cilat janë shtyllat të cilat ne do t'ja japim hakun, t'i mbrojmë, t'i ruajmë, të cilat ka qenë drejt ndryshimi. Drejt ndryshimi që bie suksese, lumturi, mirëqenje, për negative, për mos diskutojmë. Kemi thënë të përsëritim se ara a i rebi të kjo po. Ne nuk do të bjellim që në i rebi në kojë. Andaj Allah të kiplojë në këtë ajet të kësaj surës që është sura janë e bubullit e rufejës, Allah i madhëruar të kjojë. A i në rinë, ka për cilësit e ti, një të kam nga para dhe një nga mbas. Ata e ruaj me urdhrin e Allah. Allah nuk të ndryshon djendjen e një populli, derisa ata vetë vetën nuk të ndryshon. E kur Allah u vendos të ndëshkoj një popull, ata nuk ka kush nga ata që nuk të zbraps urdhrin e Allah. Ata njërës pra nuk ka kush t'i mbrojë kush tjetër për posa Allah. Të ndërua qema, pra ki ajet në anu, në tregon se ne e jemi gjithmonë në kontrol. Në kontrolin hynon, Allah ka krijuar sistem kontroli për njëri. Para se gjithash ai erdhë me fe të ti, me mësime, me sistemin e jetës që ja dha njeriu, me të cilin ai do të jetoj këtë jetë. Dhe si rezultat i jetësimit të mesë ti, ai do të ketë mirëqenje, do të ketë lumturi, do të ketë suksese në këtë jetë dhe do të ketë suksese dhe do t'i gëzoj të mira të bërë nësajtë. Pra njeriu, nga anë Allahot, është i kontroluar. Gjithashtu Allahot thotë se ato gjithmonë janë në mbrojtje të njeriu, të cili të jetë. Njeriu të cili bën gjunahe, njeriu të cili futet të vjetë dhe të të bismila o zonë të mbrojtë, ka mbrojtje për atë që fletë ligje të Allah. Nuk ka mbrojtje nga Allah për ata të cilët ju bëjnë dëmë të tjilë. Mbrojtja e Allah është vetëm mbi ata të cilët janë të kujdesshëm të shkojnë pas mësimeve të fesë Allah dhe mësimeve të pejgamberit të tij alayhi salam. Pastaj Allahu thotë, nëse pra kemi janë në gjendje që neve të mirat në mungoj, mbrojtja e Allah në mungoj, si rezultat i të dijimeve tonë, si rezultat i ndryshimi të jetës tonë, Allah thotë ne, inna Allah e la ju gajnjim ma mikoni, hatta ju gajnjim ma mjenfusin. Allah nuk e ndëron situatën, në gjendje, e një populli për të njësa ata ndryshojnë dhe vetën e tyre. Këtu është drita e jetës e njëri. Nëse duam ne të jemi të përlefshëm, të jemi të lutur, të jetojmë në mirëqenje, ne duhet të zbatojmë fjalën e Allahut dhe ne duhet të përmirësohemi si popull, si shoqëri, si individ, si njerëz, brenda në shoqëri, të përmirësohemi si familje, të përmirësohemi si punëtor kudo ku jemi, si rrugëtar atje ku jemi në rrugë, si tregtar atje ku jemi në tregti, nëse duam ne pra të ndryshohemi nga situata e palakmueshme, ne duhet të ndryshojmë vetë tonë. Kur kërkon njeriu ndryshim? Pse sot popullata jonë kërkon ndryshim? Pse umeti islam ka nevojë për ndryshim? Njeriu kërkon ndryshim kur është në mirëqenje, në rahati, në bollëk. Jo, njeriu kërkon ndryshime kur ka rëndje mungesë të mirëqenjes, të mirave, të lumturisë, andaj ai kërkon edhe ndryshim.
Andaj edhe do të dalë në ajetin tjetër, me që se tam do të klasit për nevojën tonë që të ndryshojmë dhe mundin që duhet të ajapim ne dhe të bimë këni atmosferë për të ndryshuar situatën nga ana pozitive, nga ana e mirë, nga ana e keqe, se ana situatën e qia nga kanë sjellë në këtë dereqe të tonë që ne kërkojmë si njërë, si shoqëri që të ndryshojmë situatën. Por, para se gjithash, le ta dim edhe njëse, se ne kur ndryshojmë nga kursi i Allah, kur ndryshojmë nga mësime, nga rregullat të cilat Allahu ne i ka caktuar si sistem jetën e të botë, Allahu tregon se i largon të mirat e tia si rezultat i ndryshimit tonë në jetë. Meqëse ne kemi ndryshuar, ne Allahu edhe na sprovon me mungesë të mirësive të tia të cilat janë të pafunda. Andaj, nëse duam ndryshim, nëse duam mirëqenjen në jetë, ne para se gjithash duhet të ndryshojmë statutin, mënyrën e jetës tonë që Allahu pastaj të jetë razi, të jetë i kënaqur dhe të plotëson ashtu siç ka marrë mbi vete detyrimet që do të jetë gjithmonë i mirë, furnizues, do të jetë tepër dorëdhënës me mirësitë e tij ata që jemi. Allahu fuqinë në surën El-An, në surën El-Anfal, ajeti 53 thotë: "Dhalika bi anna Allah lan yakun mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim wa huwa anna Allah samii'un 'aliim." Pra Allahu këtu na tregon pse ne jemi në këto situata të vështira. Pse vao ne kërkojmë të mirë? Jemi në situata të vështira sa Allahu me këtë ajet kuranor shpalosën pse Allahu privon, pengon, dalon, pakson të mirat e tija dhe në shoqëri. I pakson si rezultat i ndryshimit të sjelljes dhe jetesës së shoqërisë. Allahu thot se vërtet Allahu nuk e ndryshon nimetin e tij si zbuti që e ka. Dhe një populli përderisa ata nuk ndryshojnë nga kursi i duhur. Nëse jeni në kurs të duhur, nëse jeni në rrugë të duhur, nëse jeni aty ku Allahu të don, dije se e ke nimetin e Allahut, a nimetet e Allahut janë të padukur të Allahut. Allahu ka thonë, bëre numëroni një nimet. Dhe ajti numëroni një nimet. Nimet i parë është që ne jemi të krijuar. Ekzistojmë. E dyta është që Allahu neve na fali besimtarë muslimanë. Na dha jetën, na dha kohën, të veprojmë në kohë, na të bëjmë pejgamber me shpallje. E cila shpallje na mëson të gjitha të mira, nimetet janë të pakufita në riskun tonë. Nimeti i mirë, risku i mirë është vendi i punës, fëmiu i mirë, bashkëshortja e mirë. Pjesë e risku tonë është edhe fëmiu i mirë. Pjesë e risku tonë është edhe sunduesi apo pushtetari i mirë. Pjesë e risku tonë është edhe të kemi mundësi që Allah të na jep neve mundësi që sot ta shfrytëzojmë këtë ditë për adhurim dhe lutje. Pjesë e risku është që ne t'i bijmë në sejdë Allah. Pra, nëse nisim t'i numërojmë mirësitë Allah, Allah u thotë në Kur'an, wa in takuntu ni'mata Allahi la tuhsuha. Nëse filloni t'i numëroni nimetet e Allah, atë jetë të pa kufi. Atë nuk mund ju atë të arini do të këtë numëroni. Dhe Allah, subhanahu wa ta'ala, pra, në privon nga mirësi, nga begati, e tia si rezultat i të vijin tonë. Andaj, ne nëse të pa, ndryshim, rëndësorë, para se gjithash, ne një njëherë pun të pa, që të të bëjmë është të ndërtëm me raporte të mira me krijuesi tonë. Dihet raporte të cilat, cilat jenë raporte që ne duhet t'i kemi me krijuesi tonë. Zbatimi i përpik të gjithë asaj që është përpenda në funda. Për ndryshim, ne jemi
el decât face el. Dă-te doar ceva. A luat fugitor cu flet de chip a el cu anou. Isură se la. Se știa în sură de trigăs. Sură de pedătivăs ce aș trig. Ce în cobra de erda de nadăs cu vedeton cielui păhătrit de mamă. Sacă multă femenii și multele tarine de trică ce siguroare de tine, dită. Praha e din gura lor, părtă la vertisua mire, ce ne tăiemi aceea cu duhă, de simii e de sigur. Menioris, menio furnizim, menile mele, me lumturi, ne duhă tă dușoi, de dușime tonă, de dintre Dumnezeu, de dușimele, de individi, de te șoceriez de părgății. Allah Kiblor, decât aiet cu anor, nu este aiet cu anor, dar inna Allahe la iudai ilma din caut. Părmendi fiare în caut, caut de tot popul. Allah Muntar nu îndrișon gengen de pesimtar, portar nu îndrișon gengen de popul ibe. Pra, ăști ihatul, cât ai făcut anul? Cio chiare Allah, Allah cărcăt drușim ga njerzit ne tărsi pat dalim pesim, pat dalim kompăsie. Pra, cât măște lici, natuilor ce Allahu e ca țactuă, de ce vrem ele păr muslimanet, drușimii, păr vrem ele păr eu muslimanet. E nëse një pomë, ndryshojë, për ka në barë, që Allahu e do ndryshimë, dhe e do të barë, e do të blerë, e do të drejtësimë. Zoti do të jabë në të sojë, ati pomëmi që ajë të ku heqë me njërëzimë. Andaj nuk është të rastësimë sotë, se ata të cilët ndryshuan si popuj, të cilët të kaluar me kam të hidhur, me lufta, me gjakderje, me shkaterime, por ku u vendisuan si popuj, u vendisuan si shoqëri, edhe pse janë shoqëri jo muslimane, jo muslimane, edhe pse janë popuj jo musliman, nuk kanë fejë islame, fejë zyrtare, fejë të shoqëri së tyre, ata sot dominojnë dhe u dhegjim me mojnë. Se Allah e do të api cili për përgjërësime dhe reforma në jetën e ti dhe në shoqërinë. Andaj, ne, nëse duam, të jemi në vendin e merituar atë që pat historia e botës islamë. Historia e lavdishme e muslimanëve, ne duhet të reformohemi mreda problema së në shoqërinë. Por, nëse duham të kemi e dhe vendin dhe merituar, dhe pozitën e merituar dhe dhe të vendin tonë, që dhe në hatë gara atje ku flite, atje ku meret vendime për këtë vend, ne duhet të reformohemi. Si qoqëri dhe të reformohemi edhe individi. Da jo e vetëm në saje pra të kriimit të një atmosfere për ndryshim. Duhet të luftojmë, të punojmë të pi atmosferë, të shëndosh, që njerëzit të ndryshojnë dhe me ndryshimin e njerëzit e do të ndryshojnë dhe dhe shoqërinë. Nga se nuk është të lehtë, thjeshtë, nuk është të lehtë të ndryshojnë njerëzit dhe karakteret e njerëzit. Këte e plasin pedagogë, te e plasin filozofë, te e plasin njerëzit të menqën të dunjans, është të rëndë të ndryshoj karakterin, mendimi i njëriu. Më le është të ndërdosh një qytet. Më le është të hapësh një tunel për te i marit. Më le është të ndërdosh një di, një penit, se sa të ndërdosh dhe të edukosh një njëri apo një karakter, njëri apo një shoqëri. Dijeni vezër të ndëruar, se vetëm në saje të njëriu të formuar, vetëm në sajet e njëriu të edukuar,
să aibă în el iută grituri moraliști, ne tot în public de băi dușine, de ținea dușine din cărcoi, ne nu bută că băi dușine ne se miezi de ținea ta profaițoi, a ta nu chiar de formua, a ta nu chiar de educua, a ta nu cal moralii de tuă, ci cărcoi, cultura e mult de pe ea. Mă spric din dușine, a dai de se doni în dușine, de se domn dușine, ce cintită, tărnată, nemerele, se simtă grișor, duhă de nei, parasegitaș, tărluftoi, tărdigă, mă spită, tărmită, chece se răștenim, de tămirăs, cipmor, titalim, ne cramă de tavroi, a dai ne multă presi în pra succese, lumturii, perecieti, vlea, pozita pe duhura de cât vent de tot șocerii cu el. Ca să cât vent de tot șocerii needale de metia. Ne rugăm de ce mieră să ține cu chiar că a. Ne se apare ca doctora de ne doctora cu picior. Ne se cană academie de ne academie cu picior. Ciobanii la academie cu stația de pui de el. Andai ne se tuăm dușită prea de tuăm parasiști ne duc în noi strategii de pe primii, practică educovenii, de fanțe lucrăște lehe. Lucrăște lehe de vintele de creștini. Doar de păr investim, păr de plinuri, că chemi că mila te țină de la bubori. Andrei, dar și ne dăm eu, că țină că în anii am domn de mele și șoturii, ca să ne prezim. Prezim, tu am creștine. Pentru și mă te-am de părtărăm la ișoră, ai o dămie răște se, ne se tot mendon, ce tăpitor știi ce a părnăghet, atât de bine tot ne fac. Fara de grui, fara de permisări, toi în perechete de țina de imame în brânda iamăs. Brânda mui, brânda vidi, dar toi în perechete de căpiti, toi în apatisoara în brânda cos, ce ăștia dupecuă. Păr tot să ne întorcă, ce tăpitoși, tămira, pentru investii tot, păr de vieți la terbă cu bine iubire. Bine iubire. De tot dacă ești ca, pe recetina să ai pe ele păr de vieți. Se poate cea mai de vieți pe recetul chiar. Azi rumi de vieți chiar, tot am, dar bine, vieți păr vieți, de să apena, n-ai amin de vieți pe terbă. De să tot, de să tot ni tot. Iută, tăchenitor, pra, mirceni, tămira, păr mășuc se nici și mirie, a trebăt e tu cotot mierii. A dai de păr tot mirceni, e țile avea nici cheme, n-a mâncat, de țile de necărcoi, ne tot de luftoi, ce te vrei în caracter de șândoș. Nie răstă pe tu pua, nie răstă pregatitul, nie răstă tot tii, titali, zori, vede, părtățimii i-am tăsiet. Nu că poate net pe gamberul de Al-Mahul, părtătoră pe vor. Să citim se, ca fac pe gamberii au lauce cu caharitul de vede, tăre formoie de minierii. Că trăguse, itacon, hisia, nieriu ce ai tăturișori. Eu pe gamberii, eu șpalies, șpalia așa de popeia, Nierii ăștia ai ținit pe dosă, de pra noi m-am pătărăt cu soiul. Andaia, ce mi fac pra, nu în istoriile pe gamberi de la un om, ce pe gamberi de la un om, duc apa sua la sușu. Păr Mohamedii alei însena, ăști model să zic ai arigii, tăi giunii zoi, crenarii de pe casă-te. Tăi giunii zoi, idei de tuiure să adaia, mă tășântim binou, ai nemodestii de tine, ai nemodestii de tine, ai nemodelii ce-ți joc părtă de plua aritii din părbitoi. Tăcita a tot zembra tățirea, ești în zembra tăpișa de tăpegra. S-a ce erde vrind din vaiza de pure părsăgeau. Ai aritii tăndaloi luftră mespisele arabe. Ai aritită barazoi, zotriul merovi, tăpadii de tăzie,
ai erdhë në ofertë të shëndosh. Erdhë në vete Allahut, e cila ve thirë në barazi, thirë në vlera, andaj për gandëri Allahut është model për ne, se si ne duhet të punojmë për të ndryshuar situatën në të cilën sot ne jetojmë. Nuk ishin më mirë në kasin para islamit se sa që jemi ne. Por, si rezultat i analizave, si rezultat i përcjelljes së mesazhit dinor që pejgamberi i Allahut ja u sjellte me kasëve, ata arritën të ndryshojnë në mendje dhe në karakter, kulturë dhe në moral. Andaj, ne leta marim për shembull Muhammedin alayhiselam. Asnjëherë nuk mundsojmë të jemi pesimist në jetën tonë. Gjithmonë ne në jetë duhet të jemi, feja jonë është e cila ngrit optimizmin tek njeriu, jo pesimizmi. Jusufi alayhiselam, tregimi i tij është tepër shpresë dhënës për ne, një mësim i gjallë për ne. Njeri i cili u fut në burg, pa drejtësisht, të furgosurin dhe urenin dhe maltretonin, por me sjelljen e ti, me punësin e ti, me fjallorin e ti, me veprimin e ti, me angazhimin e ti, me qëndrimin e ti për të ndryshuar, i ndryshoj të furgosurin, ndryshoj karakterin e të furgosurve. Andaj, ne, nëse tua të ndryshojemi nga situatat sot që jemi, ne duhet i kthehemi historisë. Dhe të marim mësim nga historia e të kaluar së njërëzim. Njëri u që i konë në jetë pra të jetë i qëndrueshëm dhe të jetë i pitëshëm në atë që do. Dhe asë njerë nuk duhet të dorëzohet kërshi pengesave të cilat i dalin në jetë nëse ajdo të ari atë që si do. Sa për të kuptuar më mirë, dhe të api një tregimi cili do të nga mjafton të sqarohemi të jemi më të qarë, bjarëse, qëfar do të tërë që një ju i cili ka vendose të ndryshoj dhe në karakter, në shpirë është një mirë, do të që të shetë edhe të tjetërin të mirë, do të shetë familjen e mirë, do të shetë kolegët e punës të jenë të mirë, do të shetë shoqërinë të mirë, ajë do të jemi qëndrueshëm në atë që sinonë. Në një kiosk, ku shihet gazeta, një njeri i sjellshëm i burr, gjithmonë e përshëndetë punëtorin që shihte biletin e gazetës. Blerësi i gazetave gjithmonë i jepte përshëndetjen me butësi në kulturë të lartë, shit blerësi. Kjo me vite ndonë. Dërsa që të tërsi, asë një herë në kokën nuk e ngrini. Tja pranoj për shëndetje, tja fund disa fjarë për një. Dhe kjo ishte hekuar nga njerëzit tjerë, se i keqi të dorë një njerë. Ashtu si që kuptoj të mirin një arroheni, se keqi të njerë një arroheni. Dhe një dit, duke bler gazetën, duke mos të ndryshuar në njërën e sjelljes, blerësi i gazetës, muar gazetën e paguajti dhe njëri avëri ta anë kutu bëllë. Dhe i burë në kështu, tëtë anë këshet, ti e përshëndet, ti si lë është mirë, aj asë një e të këtë përshëndet. Tëtë qëfar do të poshë me ne? Se aj nuk është një një, tëtë dorë, aj në hojë borë. Ti e përshëndet, aj asë një e përshëndet një këtë këtë. Asë një e nuk si lëtë mirë. Por të të kjo, atëhere, qëfar është e synimi një, unë me këtë që kam karakterin tim të ndryshoj në bëmë cikaj, apo unë me sjellën e mia të luftoj që të ndroj karakterin e shqipësit të rëndë të gazetar. Andaj edhe ka thëmë, me dhjetarin filozofi i madhë, Gandhi, po në të ndryshim që të shirojt në shosht e të kjo. Nuk ka ndryshim. Në familje në se ti, dhe t'i mbushën sportës ka ta.
treia zi. Bău din drâșuri, părbele în tânde, bău simbol din drâșuri, de familie, tot așa o să-și înșpec, tot dacă ești pe regent din Brezana. Bău din drâșuri, de șocuri, tot așa o să-și înșpec, tot e frunte, una iore. Andai mai în dăruar, veia iore. Tăpul de roce, tici, contă, luftoși, păr tot drâșuar, situară. Păr tot drâșuar, negativitate din care crecea până pozitivitate, până pe mine. Vei zi, amen, de nu pun dacă tu îmi trâșe ea și așa și snapțor pe Allah. Allah cu Egiptul ne venea urdăron de trăiții. Allah cu Egiptul ne venea urdăron de mirții. Andai, te ești musliman, cu ești idrăt, te ești musliman, o să ești cultor, o să ești din imir, ne merg la tua. Yo, nu ca logic. Allahu Gjithdor në dojtë në surën e nahën ajeti në dhjetë. Inna Allahe jetëmuru bil adli vel ihsan. Këtë ajetë kuranor imami gjithmonë para se me shdrim nga shalët e bimberit e rezonë. Gati se të gjithë ju e këtë mësuar për neqë. Allahu në dhjetëmuru inna Allahe jetëmuru bil adli vel ihsan. Allahu ju dhjetëmuru në drejtësi si dhe në mirësi. Të ndërruar që ma, pse ne sot jemi në tokë i shtarë? Si rezultat se jemi të drejtë? Si rezultat se jemi të mirë? Jo, e kundër ta e kësaj, në mungon drejtësia në shoqëri, në mungon drejtësia para se gjithash në familje, në mungon mirëqenja, mirësia në familje, andaj sot jemi të ku jemi. Në mungon drejtësia të gjuhojmë drejt, ati ku duhet. Qfar ta me nga drejtja le isera, edhe sikur fatinja e bia ime të rritëte, unë do t'ja preja korë. Sa miq largohet me prishet mi qasit, si rezultat kur prindi ador ka fëmiju. Dërsa fëmiju ka bo gabim, dërsa fëmiju ka shker normat e moralit, dërsa aje rëndon ka fëmiju. Sot, shkurënizimet e më të mëdhaja që në ndohet këtu në shoqëri, që është e nga smungjet, më të mëdha kanceri që është duke e vëngër, duke e shtuar shoqëri tërë, është shkurënizimet e mëdhaja që ndodhin mrenda për mrenda në shoqëri tërë. Si rezultat se prindi nuk është i drejtë, si rezultat se miku nuk është i drejtë, si rezultat se nuk litet e drejta, a për nga mërja me kësëra për, kurin hakta, o edhe ka në nërra. Do jetë e drejta, edhe nëse është ajo e mirë. Do të duke të hundur sot, por ti të nari i reti do të jetë shumë në hamër. Se Allah do të ti e mbrojte drejtsin, dhe Allah u i do të drejtë. Andaj, ne, për të ndërtar nga kjo situa, se ne këtë shrejmurit si shoqëri që nuk e kemi, nuk e kemi vetëm nga parlamenti, nuk e kemi vetëm nga qeveria, ne kemi edhe nga qeveria shpi, nga shteti familje, nga se në mungon drejtësia dhe mirëqenja dhe veprat e mira mrena për mrena në familje tonë. Andaj, ne, nëse duhet të tani të përmjusohemi, ne pa tjetër duhet të korrigjojmë vende tona, të bëhemi të drejtë, ashtu si që ishtë i drejtë edhe Omer ibn Abdul Aziz. Drejtësia e Omerit ish knaqësia Allah. Sa që dhe Allah urdhëroi që kafshët e edra të jetë të buta, mos bëjnë dëm. Kafshi pagëtime të barinjëve në marit. Këtë nga e të regon historia bi Omer ibn Abdul Aziz. Këtë e vim një dhe sot, dhe zoi, se një loj ujku që u eta nga Svizra në Gjermani, e pas ka rrugë. Kur është në Gjermani bën bela, sulmon kafshët, dhe lopët e barinjët, kur dika në Svizër, u zbutka dhe nuk bën. Jeton mrenda për mrenda me kafshët nuk bën dërë. A di një që farë do të kjo, se në Svizër ka drejtësi. Sa Allah ka zbrit pastaj në shirën e ti, te ke gësira që ti zbut, që mos bëjt dëmë ka shi, të mirave të njërës. E ne? Ne jemi shëndruar, jo ujqë, njerëzit tonë një shëndruar në ujqësot. Ha njëri tjetëri, pse? Se nuk jemi të drejtë.
andaj në nëse tua të dalim nga kjo situatë, para se gjithash, ne duhet të bëhemi të drejtë, ta flasim të drejtën, ta përkrahim të drejtën. Mirësia është faktor numër 2. Të vepruarit punë të mira është faktor numër 2 që mund neve të nësigurojmë dalje nga situata të palakueshme në të cilën gjendet shoqëria jonë. Mirësit më të mire kemi të profeti Allahu Muhammed Mustafaj. Model pra, më të mirë, për të marë, për të kopjuar me kemi Muhammedin Alisina. Zoni këmi duaj të kopjuar Muhammedin Alisina. Jo artistët, jo këftarë, jo nëse jaja. Ne kanë bërë të mirë drejt programe, drejt emisione. Të pak të emisione me karakter edukativ. 24 orë për të mendja e të rriu me programet të cilat janë programet për të devijuar karakterin dhe moralin e rinin sot. Mësoni rinin që të merë për model jetë e pejgamberit Allah, të merë për model jetë e shokët e pejgamberit Allah. Nuk do të kesh respekt, nuk do të kesh nderim si prit në shtëpi, nëse ai ti imitosh artistët të cilët nuk i di kë kanë prit. Nëse imiton pra artistin i cili beson në një besim ku dëgjoj lexoj për Tom Cruise-in. Sa ai ka vite të dëra që nuk takohet me familjen e tij, me fëmijët e tij, si rezultat se beson ka, se është i krijuar nga alienët dhe nuk duhet të ketë përgjegjësi ti fëmijë. Pa prindje është ai. Pa modeli është ai. Për gjallin tim dhe gjallin ta, për vajzën bëndë dhe vajzën tine, të krijoj, të le një fëmi në rrugë. Rindje ka për poshta edukoj dhe ta shkolloj, ta mbikqyrë dhe ta vesh, dhe ta kontrolloj fëmiu, dhe i sa aj të arim moshën e pjekuris, dhe i sa aj të pavarësohat, të bërë familje në veti, por të përë sëri gjithë në mërë, prindji do tjerë prind, dhe i do tjekje, por do tjerë prind dhe në botën avjerit. Pejgamberi Allahu ishte i butë, pejgamberi Allahu ishte i mirë, dhe sjellje të mirë, a ishte i butë me kafshën, a ishte i butë me shpezën, a i luan të ambientin, fujetonte, pra e qitë kjo njeve, duhet të na njaftonte që ne të marim Muhammedin a.s. për model jetë, që të dalim nga situata që sot që jetë. Të kujtojmë për një të kur Muhammedin a.s. me vizitoj Qibrili a.s. dhe të repyti për imanin, për islamin të repyti ma huvetin, zahën, jela Resul Allah, qëfar është e mirësia, o pejgamberi Allah? E dini qëfar da Muhammedin a.s. Se mirësi do të është pështu të mira të ikisht të pejgosh punë të lina. Pejgamberi a.s. shkoj e dhe më lartë, ta mirësia e lirësat e ta mirësia, dhelbi, bazat e mirësia që një një do t'jemi mire, që ta adhuroj Allah në kise e shetë, ta i lëmë të punterat dhe u me jera. Nëse nuk e shetë, ta t'ishtë a i kjimë të t'yjë të shetë të kontrolon. Dhe një një nëse, është i bitur se Allah e kontrolon. Ja ka dhenë, si shtam, dy buroje që i ka një nga para, një nga pas, që e përcjelin, kërë një një, do t'i njaftojt dhe të jetë që gjithmon të jetë për mirës. Dhe jetë në punë të mira, ka jetë hapë në që ku është, si punëtor, si kudëheqës, si imam qamije, si qëmar qamije, si prind, si qytetar, si njeri i saj toke që e dalë toke bashkarisht në njërësit tje. Andaj qëmar, nuk ka ndryshime nëse ne nuk afrojmë kushte për të ndryshuar. Andaj e në Allahu dhe, e në Allahe laj, laj, ju mami, komi, hatta i vejnë u mami në kusim. Përte, Allah nuk e ndryshon gjendjen e populli, përte i sa nuk e ndryshon populli gjendjen e tyre. Dhe për në fund, ne duhet të jemi të qëndrushëm në ndryshime dhe në mëndrat të cilat ne i mëndrojmë që të kemi një mirëqenje, një mëmësues jetë të tyra hartim dëzënsëve në klasë. Klasë në shkolla filore. Kërkom nga ta që t'i shkruaj mëndrat të cilat i ëndrojmë. Dhe kër i shkruajmë hartimet,
një vetëm një hartim i lënë brez mësuesit. Një fëmijë ka shkruajtur diçka që nuk është në moshën e pjekurisë së tij. Inteligjenca e tij, pra pjekuria e tij nuk e lejon që ai të shkruaj ato ëndra kaq të mëdha dhe arsimtari kërkon që të përsëritë hartimin si rezultat se nuk e ka shkruajtur ëndrën që duhet ai për momentin që ka mundësi ta realizojë. Dhe ja përndon notën e notën, a i rëmë arsintar e gëzoshtin. Ndë notën, unë ishala do të gëzoj të ndërën time. Djeki se kemi në jetë njërës të cilët du të nga vjetën edhe ndërët. Dhe ato nga rëndojnë edhe ambicijet tonë. Andaj e gjithë mund dojnë të jemi, të ndërën dhe të jemi, këmëngullës për të përmirësuar kjetjet tonë, se ndryshe tjemi, nuk do të vindë, tik të mira, pa ndryshim dhe pun për në të mira. Për në tëmë, e lusë të madhin Zotë, që Allahu të në mundësoj të këtjel, dhe të ardonat të këtë të realitet, që të sfatoj pa që tëmë Allahu, të ishëron të gjithë të sëmurën to, të jetë atyre që nuk ka, të duroj paqë dhe nuk duri i kudon në bo, dhe për në fund kemi duatë